Idag känner jag kan så Rasuli alayhi salam med than kur kem dhim të mdhaja. Ka arë një shok i Rasulit alayhi salam, Uthman ibn As, ka ardhë të Rasuli alayhi salam dhe ka than që kam dhim të mdhaja, dhim të që dojnë me më shkatru. I ka thonë Rasuli alayhi salam, vendose dorën aty ku dham. Me një rivajet, vendose dorën tane të djathët aty ku dham. Kuptohet, në qofë se për shambull është dora djathë, atër e vendosë dorën e majtë, nuk ka problem. Ama në qofë se dhem koka, ose dhem dora, atër e vendosë dorën tane djathët aty ku dham, edhe thu bismillah, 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 tri herë. Masanina thu 7 herë. E'udhu bi izzetillahi wa kudrati, min shërri ma ejidu wa uhadhir. E'udhu bi izzetillahi wa kudrati, min shërri ma ejidu wa uhadhir. E'udhu bi izzetillahi wa kudrati, min shërri ma ejidu wa uhadhir. E'udhu bi izzetillahi wa kudrati, min shërri ma ejidu wa uhadhir. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر أثاش شتات هر رسبكت برسول الله عليه السلام أذا لتسيم برتو مليان الله عز وجل Lutë Allahun me bindje të plot, Allahu e bafë sebeb këtë doa që më largu dhin prej muslimanve.